E një nga pyetjet që më është bërë gjatë gjithë kohës është si e diti ti që Biblia është e vërtet? Si e diti ti që ajo që Jezus i tha është e vërtet? Në fakt një mënyrë se si mund të dini është që historia vërteton se ajo që a i tha është e vërtet. Në fakt Jezus i bëri një profetësi tek kë unë gjili si pas Mateot është shkruar edhe a i tha se qdo gur i tempullit do të shkaterohi. Tani kjo ishte një deklerat radikale në kohën kur a i e thak të lojgjëje, por unë do këtu në Romë edhe vendi ku po qëndroj, pikërisht pas meje, ju do të shikni këtë hark të bukur, pa tjetër që këtu është koloseu, ju mund të shikni atë një pjesë të ti, edhe më pas shikni këtë hark të bukur, dhe ky hark është vendi, ku titi dhe legjoni romak pas vitit 70 pas krishtit, kur shkuan në Jeruzalem dhe e shkateruan të gjithë Jeruzalemin, ata e shkateruan plotësisht atë, ata shkateruan edhe shembën edhe tempullin, gjdo gur i tempullit u rëzua, ashtu si tha Jezusi. Disa dekada për para se kjo të ndodhte, Jezusi profetizoi se kjo do të ndodhte në vitin 70 pas Krishtit. Titi dhe legjioni romak shkuan në Jeruzalem dhe e shkatruan Jeruzalemin, e shkatruan tempullin dhe më pas u kthyen këtu në një mënyrë vërtet shumë fitimtare, edhe erdhën përmes asaj porte, përmes atij harkut atje, kur ata po kalonin përmes harkut, patjetër që u pritën sikur të ishin heronj, por historia e patreguar është kjo, që Jezusi tha se gjdo gur do të rëzoj. Dhe mishte mi, ndodhi pikërisht ashtu, si që Jezus tha se do të ndodhë, fjalla e përëndisë është e vërtet. Edhe unë po ju them këtë, nuk është e vërtet vetëm historikisht, por edhe frimërisht. Jezusi bëri këtë deklarat, Njeriu nuk rronë vetëm me bukë Por me gjdo fjalë që del nga goja e përëndis. Edhe unë duhet ju them diçka Biblia është shumë e qmuar, Biblia është shumë e mirë. Studiojeni Biblion dhe ledzojeni atë dhe keni për të gjetur të vërtetat të mëdha rreth Jezusit edhe asaj që a i kërkon të bëjnë jetën tonë. Në zemrën time, unë e di, një dit unë kam dëgjuar një burë të fliste për Jezusin edhe a i predikoj nga Biblia. Ajo fjalë e te i zemrën time dhe unë e hapa zemrën dhe e vendosa besimin tim të Jezusi. Unë po ju them këtë, nuk kam qënë më i njëjti, ashtu si kurse Jezusi tha, ashtu si kurse fjale e përëndis në mëson. Biblia thot se Kur e vendos ti besimin tuaj tek Jezusi, ju do të jeni një person i ri, një krijesë e re në Krishtin. Kjo ndodhi me mua 50 vjet më parë, dhe unë nuk kam qenë më i njëjti që nga ajo kohë. Edhe unë dua t'ju them se ju nuk do tjeni kur të jeni më kurrë të njëjtët. Besoni tek Perëndia. Besojini atij, edhe fjalës së tij, edhe do ta shikni atë të bëjë gjëra të mëdha në jetën tuaj.